Mirëmbrëma të nderuar shikues. Diversiteti etnik, kulturor e fetar e shumëllojshmëri të tjera paraqesin vlerat me të cilat sot e historikisht bashkëjeton populli i Kosovës. Këto vlera dhe principe pa diskutim nuk u shbën edhe kur Serbia nën regjimin e Miloševićit ndërmori aksione për të zhdukur popullin shqiptar dhe historinë e tij. Sot, në Kushtetutën e Republikës së Kosovës, këto vlera janë të ruajtura dhe të mbrojtura me ligj. Komunitetet fetare në Kosovë paraqesin njërin prej këtyre vlerave. Sonte kam kënaqësinë të nderuar shikues të paraqes para jush një panel musafirësh të respektuar me të cilin do të ndajmë diskutimin për 500 vjetorin e Reformacionit Protestant. Një ngjarje kjo që padyshim po shënohet në gjithë botën e pashmangshëm edhe në Kosovë. Sonte nuk do të kemi replika politike, por si që jemi mësuar zakonisht të shohim në këtë studio, për shkak që edhe Kosova ndodhe në ambient zgjedhor, por do të diskutojmë për rëndësinë që ka kjo ngjarje kulturore dhe fetare në Kosovë dhe në botë. Me lejoni të nderuar shikues të prezantoj pa humbur kohë panelin e respektuar në studio. Pastor David Hesefluk, faleminderit. Mirëmbrëma zoti Hesefluk. Mirëmbrëma, faleminderit. Për ardhen tuaj në studio. Vjoj me tutje për baljush është pastori Femi Cakolli, faleminderit dhe mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Vjoj me tutje me zotin Artur, me zotin Gani Smolica, pastor gjithashtu. Faleminderit shumë. Mirëmbrëma, përshëndetje. Përballë jush do të jetë zoti Artur Krasniqi, po ashtu pastor. Faleminderit shumë. Faleminderit. Dash të shikoj emrat për shkak që si kum pasur musafir asnjëherë në këtë studio. Do të vinë. Shpresoj të nimi edhe me gjatë dhe për diskutuar dhe për ndarë këto vlera që sot i ndan edhe komuniteti juaj me publikun kosovar. Me lejoni fillimisht të ndjekim një kronik që bën fjalë për historikun e komunitetit protestant si lindi, kontekstet kohore të zhvillimit të tij dhe për të rikthyer në studio me interesin që ka publiku dhe ne për ta ndarë si diskutim me ju. Të nderuar shikues, e ndjekim një story të përgatitur nga kolega Njom Zabrisha dhe Gjergj Filipaj dhe rikthehemi në studio me diskutimin me musafirët e respektuar. Kur flitet për kishën protestante, s'mund të mos përmenden 95 tezat e krye reformatorit të krishtërimit Martin Luteri, i cili u lind në vitin 1486 në Eisblen dhe vdiq në vitin 1546. Kisha protestante u shfaq në horizont me bërjen publike të këtyre tezave, të cilat u shpallën në derën e kishës së Wittenbergut më 31 tetor 1517. Prandaj edhe sot shënohet 31 tetori si dita e Reformacionit. Kishte edhe disa figura të shquara të teologjisë krishtere, të filozofisë dhe të rilindjes evropiane, të cilët me një mënyrë ose tjetrën i kishin shfaqur kundërshtimet e tyre kundër dogmatizimit katolik të asaj kohe, por ishte vetëm Martin Luteri ai që me anë të 95 tezave të tij të famshme, doktrinalisht po jepte përgjigje për të gjitha devijimet e krishtërimit mesjetar. Martin Luteri, pasi i vendosi këto teza në kishën e qytetit të Wittenbergut, la porosin se do të kthej pas 3 ditësh që t'i mbronte publikisht këto teza. 3 ditët ishin simbolik biblike dhe kishte kuptimin e ditëve të ringjalljes së Krishtit. Me këtë, analogjia ishte në ringjalljen e kishës së vërtet krishtere në parimet ungjellore dhe në parimet e kishës së hershme krishtere, para se ajo të romanizohej ose helenizohej. Vizioni i Luterit në këtë kohë nuk ishte që të bëjë një kishë re, por të reformojë kisha ekzistuese, pra kisha romano-katolike, por ky ishte një proces i kotë pasi pas mbrojtjes publike, sulmet dhe ekskomunikimi erdhen nga papati. Prandaj u mbajt kuvendi i mirënjohur, i cili përfundimisht e shpalli kishën protestante në vitin 1524. Kishte edhe shumë figura të tjera të njohura që vazhduan reformacionin evropian dhe filozofinë e tezave të Luterit, si për shembull Calvini, Zwingli e të tjerë. Në vitin 1876 u themelua kisha e parë protestante ndër shqiptar dhe kjo filloi në manastir. Pastaj në Korçë më 1892 në krye me predikuesin e popullit shqiptar Gjerasim Qiriazi dhe motrat e tij,
Sevasti dhe Parasqevi Qiriazi. Vijojmë të nderuar shikues në studio për të diskutuar, për të marrë për pikpamjet e musafirëve të respektuar. Zoti Hesflok, po flasim për vitin 1517, e që ndodhi me saktë për të rikthyer në vëmendje të atë histori dhe peshën që ka kjo ngjarje sot. Është një ngjarje që njihet nga historianët, sidomos historianët e kishës, si ngjarje më e rëndësishme në gjithë histori pas ringjalljes së Krishtit për shkak të jehonës që do të kishte. Për Martin Lutherin ishte më shumë një luftë për brenda tij, qoftë shpirtërore për të gjetur paqen e tij me Perëndin, qoftë edhe teologjike për të pajtuar shkrimet e shenjta që po lexonte me mësimet zyrtare kishtare të asaj kohe. Për këtë arsye, ai zbuloi që nuk mund të mbyllte gojen më, duhet të debatonte, të fliste. Dhe kjo patjetër ka filluar debat, e di që është emision zakonisht që përfshin debatin, dhe ishte një debat kryesisht teologjik, por si çdo gjë në atë kohë, kjo bëhet edhe politik për shkak të pasojave që do të kishte një shpërthimi të tillë në debatin publik të çështjeve teologjike që dikur ishin pronë ekskluzive të klerit. Po flasme për reformacionin, ç'është në të vërtetë reformacioni, e ndërlidhur me këtë kontekst për të vijuar pastaj për të marrë qëndrimet edhe të pastorëve të respektuar në studio. Ç'është reformacioni? Ç'është reformacioni në të vërtetë? Reformacioni në të vërtetë ishte një qëndrim teologjik në thelb, në zemra e së cilës ishte rizbulimi i fjalës së Zotit dhe dëshira që fjala e Zotit të shkonte në derën në shtëpinë e çdo njeriu. William Tyndale, i cili quhet shpeshherë ylli i mëngjesit të reformacionit, që lindi dhe vdiq para Martin Lutherit. Ai ishte një përkthyes i Biblës dhe ai ka thënë një fjalë shumë interesante një kleri, i cili kleri tha që si ka mundësi që do të lejojmë që njerëzit e rëndomt, njerëzit e thjesht të mbajnë në dorë thesarin e madh të fjalës së Zotit në duart e tyre. A do që ky djalë me plug në dorë, tha ky kleri, që ai të ketë në dorë fjalën e Zotit, sepse ai nuk është në gjendje ta përtyp. Dhe Tyndale ju kthye atij, unë me hirin e Zotit brenda disa vitesh do ta bëj që ai djalë me plug në dorë do ta di shkrimin e shenjtë më shumë se sa ti. Pra, zemra e reformacionit ishte një kthim tek leximi i fjalës së Zotit dhe përkthimi i saj në gjuhën e gjithë secilit, edhe kjo normalisht çonte botën në një lloj, mund ta themi një lloj demokraci, nuk ishte qëllimi për të bërë një ndryshim politik që do të kishte jehona edhe në 2017. E qartë. Por, vërtet, individi u fuqizua në këtë kohë për të lexuar për veten e tij dhe mos mund var gjithmonë tek fjala e filanit, e priftit, e peshkopit e tjerë. Pesha e individit u rrit. Patjetër. U projektua që të kishte më shumë peshë. Esakt. Vjoj me juve, Zotit Cakolli, pse reformacion dhe pse protestant? Jemi 500 vjet pas duke shënuar këtë ngjarje që në rrethonat e kohës padyshim se kishte edhe siç e tha Zoti David pasojat e saj që kishin edhe natyrë politike në rrethonat e kohës. Krishterimi si njëri nga religionet kryesore në botë me disa miliarda, 2 miliardë kusur. Për këto 2000 vjet të fundit vërtet ka pasur periudha të ndryshme dhe periudha më interesante është kjo e reformacionit. Normal 300 vitet e para kisha krishtere nuk ishte centralizuar. Nuk ishte shteti një ndikim të kisha. Andaj edhe përhapej në paqë me anë të bindjes edhe predikimit edhe praktikimit në kulturat e ndryshme popullore. Por me centralizimin e kishës, me kontrolin e saj që e bën më vonë, ajo kur romanizohet, kur nga perandorët romak,
Edhe do të kalojnë edhe 1000 vite të tjera, Evropa do jetë ajo çfarë quhet periudha e errët ose periudha e mesjetës. Historianët e kanë quajtur të mesjetës ose periudha e errët pse? Sepse kishte një kontroll të papar ndaj çdo lloj gjëje që bëhej në Evropë. Nga ana e kishës, po. Nga ana e kishës. Dhe madje edhe siç u përmendu edhe nga Davidi, dhe vetë Bibla ishte ndaluar që të lexohej nga populli, nga njerëzit. Sepse përmes saj kleri po përdorte ose keq përdorte autoritetin tek masat. Kështu pra u desh që për shumë vite, qindra vite, të pritej të shpërthente kjo gjë. Është e çuditshme se ne tek ne dhe historianët flasin shumë për mesjetën, por pak pastaj flitet për periudhën që e pason mesjetën në Evropë. Kuptohet në një pjesë është ku përfshin rilindja, dikun revolucioni francez, por kemi këtë periudhën e Reformacionit. Reformacioni lindi në pjesën perëndimore të Evropës, pikërisht në Gjermani. Më vonë u përhap shumë shpejt në shtetet skandinave, në shtetet baltike, në Evropën qendrore, dhe erdhi deri në Vojvodinë dhe në ishujt kroat deri në Dalmaci, përsa përket shtrirjes sonë më përafër këtu. Dhe kuptohet në Britani e kështu me tutje. Kjo shtrirje nuk ishte e lehtë, nuk shkoi pa konflikte, nuk shkoi pa rreziqe, pa debate, pa tjetër. Zakonisht debatet me vokacion fetar, ideologjik, edhe nuk akceptohen edhe. Për të them çfarë ishte çështja më thelbësore që debatoi ato vite. Se debatoi për të njëjtin shkrim. Për çështja ishte se reformatorët, të cilët thanë, ne nuk jemi inovator të ndonjë gjëje që përshpikim, por ne dëshirojmë që të kthehemi tek devotshmëria e personit, tek devotshmëria e të krishterit dhe individit. Edhe kjo mungesë e depozitave morale të njerëzve të asaj kohe bëhej që të ishte vërtet kjo periudha që quhet e mesjetës ose errët. Andaj kjo periudhë është kaq e rëndësishme për historinë e Evropës. Në fakt, themelet e Evropës së re janë rrënjët e Reformacionit, janë rrënjët e Reformacionit. Të civilizimit, po, ku drejtat e individit janë kryefjala e secilit vend. Po këtu në fakt u zëvendësuaj deri në atë kohë ishte kulti i individit, kulti i autoritetit në fakt perandorit, peshkopit, papës e kështu. Por me Reformacionin në fakt atë çfarë ndodhi? Jo më kulti i individit, po erdhi një kult i ri u zëvendësua me kultin e studimit, të punës dhe të prodhimit. Kjo ishte ajo nga rëndësitë e Reformacionit. Faleminderit, jemi në pjesën e parë të këtij diskutimi, do të vijoj me juve, zoti Smolica. Keni qenë edhe ish kolegi joni këtu në Television e Prishtinës, po një besoj mirë dhe njëri prej studiove që për para vitit 90 keni jetuar dhe keni punuar këtu. Po, unë kam punuar si përkthyes i filmave dhe serialeve nga gjuha angleze, një kohë gjatë. Kam qenë me honorar kryesisht, por po të krijon moment emotiv apo jo? Po studio në fakt nuk që në ka ndru shumë, përveç disa gjërave, po i keni problemet e juja, prandaj s'do futem andej. Po, nisa kështu për shkak të konsideratës për ato që ke punuar në Televizionin e Prishtinës. Çfarë përmban këtë term dhe çfarë përmban termi Protestant, Reformacion dhe kështu me radhë? Jemi në pjesën e parë të shpjegimit të ekspozimit të Reformacionit dhe të kësaj çështje më rëndësi. Ky ishte reformacion, jo vetëm nga ana fetare që ishte shumë rëndësishme, nga ana religjioze, domethënë njerëzit tani kishin Biblën në gjuhën e vet, në durët e tyre, duke lexuar Biblën në këtë mënyrë, populli edhe arsimohet më shumë, edhe ngritet më shumë nga ana kulturore, edhe mund të vendos vetë për besimin e tij ose të saj. Domethënë ishte reformacion jo vetëm biblik, që shumë i rëndësishëm, por reformacion edhe në shoqëri. Edhe si tha Davidi, edhe fshatari i zakonshëm mund të lexonte në gjuhën e tij, sepse përpara janë bërë liturgji në gjuhën latine ose fliste vetëm prifti e gjërat e tjera. Nuk është kundërshtim, nuk është luftë, por është thjesht kthimi tek njeriu që njeriu të lexojë vetë, të besojë vetë, të mësojë vetë. Kto është shtelbi i reformacionit? Reformim. Kësaj përpjekje të parë që e kishte si ashtu është. Është reformim brenda njeriu, por reformim edhe i shoqërisë, sepse njeriu duke mësuar më shumë, duke u ngrit nga ana arsimore, nga ana kulturore, edhe nga ana shoqërore, atëherë ai person është më i mirë për shoqërinë. Edhe shoqëria filloi të zhvillohet. Pastaj një gjë tjetër shumë e rëndësishme, në vendet
të shqyrë protestante, disiplina e punës është shumë e rëndësishme. Prandaj janë zhvilluar shumë shpejt pastaj. Si princip. Si princip, disiplina në punë është shumë e rëndësishme. Kur punon me nder, sepse punon për Zotin, si për Zotin, pastaj si për vete. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme sepse prandaj u zhvillua më shumë industria, u zhvillua më shumë bujqësia, gjërat e tjera. Domethënë është një lëvizje që përfshin në vete natyrisht anën fetare, anën frymore, anën shpirtërore të popullit, por poshtë edhe zhvillimin kulturor, artistik edhe shoqëror. Faleminderit, zoti Artur, pse ka shumë kundërshtije luftra në kontekstin historik? U shpjegua edhe në pjesën e parë të diskutimit të vlerësimit që dhanë pastorët e tjerë, por pse ka shumë luftra dhe kundërshtime? Po në fakt, ne duke referu kësaj historie të mesjetës, edhe po flasim për vitin 1515, kur Papa atëherë kishte filluar aksionin e ndërtimit të Bazilikës së Shën Pjetrit, dhe rezultati i kësaj kishte ngrit që besimtarët duhet ta ndërtonin këtë me taksat e tyre. Këtu edhe nis fillimi i kundërshtimit Martin Luterit, sepse ishin dy gjëra për cilët Luteri i kundërshtonte, ishte falja e mëkateve, ashtu si papati dhe kisha romane katolike po bënte atëherë, si edhe mënyra e shpengimit, si njerëzit duhet ta fitonin shpëtimin jetën e përjetshme, kjo ishte duke dhënë ofertë, duke ble ato me parët e tyre, dhe këto para pastaj do të përdoreshin për qëllimet të ndërtimit bazilikës në atë kohë. Mendoj që përgjatë historisë ne jemi dëshmitar që çdo herë institucionet fetare ose këto institucionet njohura fetare duhen të ruajnë këtë monopolin mbi Zotin. Kësaj historie për referohemi edhe atëherë, kur kisha katolike romake kishte monopolin mbi Perëndin, kujt duhet t'i jepte shpëtimi, kush nuk kishte drejt ta fitonte, kush mund të merrte faljen e mëkateve dhe kush jo. Dhe ky kundërshtim ose ky reformacion i Luterit patjetër që kishte shoku ose kishte destabilizu pak rolin, ndikimin që kisha katolike kishte, në fakt jo pak, por shumë në Evropë. Dhe si rezultat i kësaj vjen ajo që njihet në histori si kundërrevolucioni ose kundërreformacioni, që kisha katolike u soll në atë kohë në mënyrë të dhunshme, duke u bë shkaktare shumë luftrave, vdekjeve, të pafajshme të njerëzve, edhe sinqerisht sa herë që referohemi kësaj ngjarje historike, ne na vjen keq që për shkak të reagimit kishës katolike në atë kohë, kjo reformë ose ky reformacion brenda krishterimit nuk kaloi lehtë, mirërisht u përsoll me shumë gjakderdhje edhe me shumë vrasje, dhe si rezultat i saj në disa vende të Evropës atëhershme, reformacioni ishte ose erdhi gati në shumje për shkak të reagimit të kishës katolike. Unë nuk besoj, dhe ne sot nuk po e flasim për reformacionin si një reagim ndaj një kishe të caktuar. Qëllimi i Martin Luterit nuk ishte për me kundërshtu kuptimin e shkatrimit një kishe. Përkundrazi, ai po kërkonte që kisha e krishterë në atë kohë do të kthehej te mësimi i predikimit të Jezus Krishtit. Edhe një prej tezave të njohura tina ishte që kish duhet të ishte vetëm shkrimi, vetëm ajo që ishte shkruar në fjalën e Zotit. Edhe ne qëndrojmë kësaj teze sot edhe fuqishëm, që ato të vërteta, cilat ne i lexojmë fjalën e Zotit në Bibël, janë vërteta sublime që ndryshojnë dhe transformojnë në shoqëri. Sa ishte reforma për brenda kishës fillimisht. Patjetër, dhe kjo reformë ishte bazuar në shkrimin e shajt. Domethënë Martin Luteri nuk po kërkonte diçka të jashtëzakonshme, po kërkonte që të kthehen atë që ishte baza e shkrimit e individit, dhe ta bënte individin më të rëndësishëm dhe të kthente mësimet e Jezus Krishtit që kisha katolike ose kisha atëhershme edhe kisha edhe sot i kësaj dite duhet i ketë si themel besimit sajna. Këto teza që njohim si solo, si vetëm që Luteri përmendti që ishte vetëm shkrimi, pastaj vetëm Krishti, vetëm hiri, falja, ishin të njohura dhe bën të njohura në atë kohë, sepse kërkesa tina ishte të kthehej themeli i besimit, themeli i predikimit të Ungjillit, që ishte mësuar dhe dhënë për Jezus Krishtin, dhe kjo duhet të ishte vetëm fjala e Zotit. Dhe sa herë që kisha ose institucioni fetar pastaj del për kësajna, devijon prej asaj që është shkruar, që është shkrimi i shajt, patjetër që do të ketë lufta, patjetër që do të ketë konflikte. Do të mbetemi edhe matutja te kjo pjesa e parë, teza e parë këtij diskutimi për 500 vjetorin protestant, në shënimin e kësaj ngjarje të rëndësishme rikthehemi në vëmendje Zotit David, ose mbetemi edhe matutja te kjo tezë, duke i vënë para publikut principet e vizionarëve të reformacionit protestant. Martin Luther ishte një prej tyre, por do doja edhe me tutje shpjegim mbi vizionin që kishin ideatorët e protestanizmit në rrethonat e kohës. Vizioni, si që tha edhe Femiu, nuk ishte një vizion krejt i ri i Martin Luterit.
ishte një përkim i rrethanave dhe i teknologjisë. Ishte sjell kohës së fundit shtypshkronja e Gutenbergut. Johann Gutenbergu, jetoi edhe vdiq në vitin 1468. Sa për të kuptuar kontekstin, ju kujtoj që Skënderbeu vdiq në të njëjtin vit, 1468. Domethënë, i kthehemi asaj kohe dhe merremi me mend që vetëm atëherë shpiket shtypshkronja për të lejuar botimin masiv të librave dhe fjalës së Zotit. Dhe 1468. 1468, po. Sakt. Kështu, kur Martin Lutheri ka gozhduar ato 95 teza në murin në Wittenberg, shpeshherë, në fakt, historianët edhe pyesin, a ka gozhduar me të vërtet, por shërbeu si Facebook që kemi sot, që kemi një lajmërim, i postojmë në mur. Dhe ky thjesht i ka postuar që do të debatojmë këto gjëra. Dhe disa njerëz që ishin ndoshta më agresiv në dëshirën e tyre për të kundërshtuar ose për të rrëzuar, e kanë përhapur ato 95 teza me një vizion që ndoshta të shkonte edhe më përtej vizionit të Martin Lutherit. Kjo gjë përsëritet tani, e di që më vonë do flasim për kohën tonë, por do përsëritet edhe në lëvizjen misionare protestante që hyn në Ballkan në shekullin 18-19, kur misionarët nuk erdhen me një dëshirë, haj, do të fillojmë kisha të reja që të rrëzojmë kishat ekzistuese, por ishte një vizion që në qoftë se kishat do të marrin në dorë fjalën e Zotit, do të thonë, kemi gabime, edhe s'kemi ditë. Ishte pak naiv, sepse ata po luanin me zjarr, sepse organizma kishtare ishte kthyer një fuqi të madhe politike. Prandaj nga një vizion i thjeshtë. Doja t'i ndajmë këto teza se po flasmi për teza, por nuk po flasmi për t'i interpretuar taksativisht ato teza të Martin Lutherit dhe në fillet e saj qëllimit të reformacionit. Qa ishin tezat për publikun e rëndëm që përna shikon? Qa ishin tezat kryesore të ti? Ato 95? Disa për tyre kryesore, sepse 95 nështë janë shumë për 5. Do doja të t'i ndajmë, cili do për juve, do doja cilat i në ato themeli fundamentin me cilin u bazu dhe për hapja e reformacionit me vonë. Një nga tezat kryesore të Lutherit, kur ai gozhdojnë në derën... Si shta ky sot, David, në Facebook, si sot Facebook. Ashtu ishte në mur, po. Pra, ato tezat të shkruan nga Lutheri më 31 tetor 1517, të famshmet 95 tezat. Njëra për tyre thoshte kështu: pasuria e kishës nuk është ari, argjendi dhe petkat e shtrenjta, po duhet të jetë ungjilli. Me arë dhe me argjend, shihet pasuria një institucioni, një familje, një personi ose një mbretërie. Po me këto mjetet ti nuk mund t'i pasurosh gjithë njerëzit. Po me anë të ungjillit të predikum ti i pasuron gjithë njerëzit e tjerë. Një tjetër, me që edhe pastoratura i përmende përsa përket indulgjencave, ngritjes së kishës bazilike në Rom, kërkoi shumë para, dhe autoritetet e atëhershme papale i kërcënonin njerëzit që po nuk jepnin këto para, këto fonde, atëherë ata do të shkishëroshin, nuk faleshin mëkatet e kështu. Pra ishin disa probleme, ishin një sistem kështu. Dhe Lutheri shkruan nga tezat lidhur me këtë gjendje. Ai tha: nëse papa ka kaq shumë autoritet sa që të dërgojë edhe në ferr, pse ai nuk e përdor të njëjtin autoritet të dërgojë edhe në parajs? Ishte një nga këto tezat e tij që se ai pra ka autoritetin. Në fakt, teza, fundamenti këtyre tezave ishte të forcohej pesha individit, zoti Gani, po? Ta vazhdojmë bashkëbisedimin pa kështu të lirë, po. Pra, tek tezat çka mund të nxjerrim nga tezat? Individin në rrethonat e kohës nuk zonë të lirit civile sikur sot që i gëzojnë. Po flasmi për rrethona kur ka ekzistuar një kontroll i grupeve të caktuara, qoftë ideologjike në rrethonat e kohës kisha, apo parandort e tjera, kur roli individit nuk ishte i vrejshëm dhe nuk ishte asnjë peshë.
Pra është me rëndësi ju që përmeni tani rolin e individit, si kjo ka shumë rëndësi dhe është tezë qelluar, sepse Martin Luteri nuk ishte mbrapa një ushtri, nuk ishte mbrapa mbretër, nuk ishte mbrapa njerëz të përgatitur, kështu ai ishte vetë, një person që doli vetë para këtij problemi. Do thotë në këtë formë që shkoi. Kjo është një vlerë shumë e rëndësishme e secilit individ kur po flasim për rrethanat e mesjetës. Po, dhe për shtrirjen gjeografike të saj, sa ishte e zëshme e Zoti Gani në rrethana, kishte përplasje, kishte probleme, siç i ritheksuat dhe i nxorët në vëmendje. Shumë e vështirë sepse një udhëtim nuk ishte aq i lehtë siç është sot, s'po për të udhëtuar nga një vend në vend tjetër. Pastaj përhapja u bë kryesisht me lëvizjen e vet reformatorëve, domethënë njerëzve që besonin te reformacioni, që donin të shpallin të tjerëve. Mirë po, ne dim shumë nga historia, tash mos dalim nga tema, por e di se shumë njerëz edhe janë përsekutu, janë vra, janë djeg në tur druve sepse kanë besuar ndryshe nga hierarkia kishës së asaj kohe, kishës romake. Prandaj ishte shumë vështirë. Një anglez është vrarë në moshën 28 vjeçe. Është djegur në tur druve. Vëndën vështirësitë ka pas, shumë vështirësi ka pas. Mirë po, fjala Perëndis ka vazhdu. Kjo është shumë e rëndësishme. Një nga tezat që do të përmendim këtu, në fakt janë 5 tezat kryesore, që është sola vetëm besimi që të shpëton. Këtu ka pas probleme sepse kisha atëhershme thoshte besimi po, por edhe diçka tjetër, ndonjë vepër, ndonjë pagesë, ndonjë gjë tjetër që ishte shtrembluar nga Bibla. Po. Edhe shtrirja ka filluar prej aty, mandej ka vazhduar në Francë, ka vazhduar në Zvicër, në fakt Calvini që ka qenë francez, ka shkuar ka jetuar në Zvicër. Edhe aty është bërë në Gjenevë përkthimi i parë i Biblës nga gjuhët origjinale hebraishte dhe greke, është bërë përkthimi në gjuhën e popullit, anglisht së pari, pastaj gjermanisht. Kishte natyrisht se cila reformë fundamentale, çfarë janë edhe reformat për brenda feve, s'po flas për islamin e sotëm që ka probleme të ngjashme dhe mos thonë që ka është temë tabu, do ta diskutojmë me panelin e tyre natyrisht kompetent, por secila temë ka kostën e vet, ka shkaktuar pasoja e kështu me radhë, por sot kemi në lëvizje dhe do doja edhe mi Zoti Artur shtrirjen e saj për roli historik dhe rezultati sotëm i protestanizmit. Patjetër kur sot përferohemi kësa ngjarje kaq të rëndësishme që kishte ndodhur para 500 vitesh, ndikimi i saj në Evropë, përgjatë gjithë Evropës, kontinentit Evropës është shumë i madh. E përmendëm, ky ndikim nuk ishte vetëm frymor, patjetër që frymor, shpirtëror, ishte edhe politik, por po ashtu edhe kulturor. Kalon ka dalë te teza tjetër. Ai ishte politik apo ideologjik si ishte po? Ishte po ashtu edhe kulturor shoqëror, ne ndëgjum përhapjet pastaj shkrimeve, shtypshkronjat e para. Kështu që patjetër që ky ndikim protestant reformator kishte ndikim për gjatë gjithë kontinentit Evropës. Si të arrinte informacioni tek njeri rëndont, sepse kontrollohej nga perandorët, nga në rrethana të ndryshme, nga kisha kështu me radhë. Me përkthimin e Biblës, gjuhën gjermane, pastaj në gjuhët e popujve të tjerë, tashmë shkrimi i shejt, fjala e Zotit mund të ishte në dorë çdo besimtari dhe gjithkush mund ta lexonte atë, ta njihte këtë vërtet, dhe kjo vërtet nuk ishte më e kontrolluar absolutisht prej kishës ose prej klerit. Ose që të kishte monopol kisha ta interpretonte vetë. Tani historikisht ne e dim po ashtu se ky zhvillim i reformacionit nuk prekja shumë Ballkanin. Mendoj që pasojat e saj ne kemi pa dhe i vrojmë shpesh edhe në këtë shoqëri tonë, sepse ndikimi ose kjo shtrirje gjeografike e protestantizmit në Ballkan nuk ishte aq e fuqishme sa e preki Evropën perëndimore, Evropën qendrore, por patjetër që disa fillë kësaj lëvizje kishin prek edhe shqiptarët, edhe ne kemi pas mundësi mëse me i pa që shumica këtyre ngjarjeve. Ballkani është karakterizuar nga prandurit ndryshme që kanë kaluar këtej, kanë sunduar përfshirë edhe atë Osmane kështu me radhë. Kështu që ndikimi i reformacionit protestant është shumë i vogël në Ballkan, edhe ndonë se kishte shkrimet e para që filluan që të përktheheshin edhe në gjuhën shqipe, por duke dhënë një vlerë historike për vendin tonë dhe për popullin tonë. Por ky ndikim i protestantizmit ose shtirje tek shqiptarët është shumë i vogël, që mbas ne ma vonë histori shfaqet me atë që ju përmendën. Do të flasim për pak minuta në këtë ndikimi i protestanizmit të shqiptarëve dhe në Ballkan përgjithësi. Do të doja edhe me ju, Zoti David, edhe matute që ndrojmë si është përqafuar në vite, në shekuj, kjo frym, ideologji, apo është përkthyer edhe si lëvizje politike
nga njerëz që kanë qenë të cënuar nga lirit civile në rrethona ndryshme? Është pyetje që varet nga zona patjetër dhe varet nga kushtet, sepse duhet të kuptojmë. Protestantët asnjëherë nuk kanë thënë që ne do të shpikim një rrymë të re të kishës. Ne do të jemi një kishë e re. Rezultoi kështu, por qëllimi ishte vetëm të kthehemi tek shekulli i parë, të kthehemi tek doktrina kryesore. Atëherë, ky kthim realizohet vetëm me rizbulimin e së vërtetës. Por, për gjithë ato shekuj, që nga shekulli i 4, kur kisha dhe shteti, si të themi, u bashkuan, u martuan, edhe u bën një forcë politike fetare, atëherë nuk ishte më çështje e shekujve të para që të besosh në Jezus Krishtin do të thotë që ndoshta është kishte një transformim të radikale, pa vërtet. Por tani mund të jesh i krishter nga ana kulturore, nga ana e trashëgimisë fizike, njerëzore. Edhe kështu pagëzimi ishte që në një foshnjë që nuk dinë se çfarë po bëhet, pra je prona e kishës që nga lindja deri pas vdekjes. Dhe për këtë arsye psikologjia që kisha është shtet, shteti është kish, kemi fenomene që mbretërit shkojnë te papa për të kërkuar falje, edhe papa thotë rini në borë për 3 ditë kështu buke uja siç japin këto pendesa. Pra, duhet të kuptojmë se si ishte kultura në atë kohë. Atëherë, kur vjen reformacioni protestant, reformatorët kishin një dilemë, sepse mirë në qoftë se në Gjermani Luteri do ta kundërshtoj kishën katolike, por a do të mbrohet? Edhe si do të mbrohet? A do të mbrohet me shpatën e vet, që Jezusi i tha Pjetrit, jo, nuk do të përdorim shpatën, ose a do të marrë mbrojtjen e shtetit gjerman? Atëherë u krijuan edhe shtete protestante dhe ishte një dilemë për reformatorët. A do të jemi një korpus kristianëm ose një korpus i Krishtit? Pra, a do të jemi një trup i Krishtit, një grup i besimtarëve brenda një shteti laik, ose do të jemi një shtet i krishterë? Pra, kishte nevojë për disa shekuj për të rimenduar gjithçka. Formulën e funksionimit. Sa harta po rindërtohej, çka ishte mësimi kryesor dhe kjo pyetja fundit do doja. Çka ishte mësimi kryesor i krejt këtij procesi të reformacionit? Mësimi kryesor i reformacionit tregon se reformat nuk mund të bëhen pa njerëz të përgatitur. E para. E dyta, reformacioni kërkon njerëz me përgjegjësi morale edhe ngritje profesionale. Tjetër, përgjegjësia dhe mesazhi i reformacionit është se duhet të përqendrohet po ashtu në 2 pika kyçe për ndryshime sociale, shoqërore në vend, dhe ato ishin arsimi dhe ndërmarrësia ose puna. Por reformatorët predikuan dhe mësuan njerëzit duke lexuar fjalën e Zotit. Ata lexonin nga zanafilla. Zoti ka krijuar çdo gjë, ka bërë punë, ka punuar këtë ditë ka punuar këtë, duke treguar pse dhe çysh. Atëherë ishte një vargje i Krishtit tha, më imitoni mua si pasuesit. Reformatorët këtë e panë se të jesh i krishter, ta pasosh Krishtin, ta besosh atë, duke pa që Zoti është një punëtor, një krijues, edhe ti duhesh të jesh një punëtor i mirë. Do thotë, kjo e ndryshoi shumë Evropën gjatë atyre viteve, sepse deri në atë kohë njerëzit më shumë kishin një qasje fataliste. Hajde se vin disa ndihma nga jashtë, vjen dikush që na ndihmon, vjen kështu. Ndoshta pak a shumë ne si shoqëri jemi me këtë konceptin e fatalizmit ende, duke menduar se vin dikush nga jashtë, çfarë na shpëton. Por reformatorët thanë jo, ne duhet të punojmë vetë për vjelim duart dhe të punojmë. Pra, kriteri dhe çësia kryesore ishte kjo se puna do t'i bënte njerëz më ndryshe. Arsimi do të bënte njerëz më ndryshe. Dhe piknisja ishte e një vargu nga letra romakëve. I drejti do të jetojë nga besimi dhe Luteri duke studiuar shkrimin e hapi këtë paradigmën ose çastin që njerëzit të thellohen në studime.
Nga studimet, ata i panë problemet e mëdha në Evropë, se në Evropë kishte problemet e mëdha. Edhe Luteri e kuptoi që parat që shkonin nga Gjermanët, shkonin në Romë dhe jashtë Gjermanisë e varfëronin Gjermaninë. Dhe ai diti si me ndalë këtë punë për para 500 vitesh. Kalojmë tek... Mendoj që veç desha me undërlidh këtë... është bashkëbisedim, David, Zoti Smolica, bashkëbisedim, do të kalojmë edhe në tezën tjetër. Por veç desht me tek konteksti jonë, tek shqiptarët. Në ato që po i referohemi Luterit e kësaj historie, mendoj që është e mirë të përsërisim pak faktin se ne nuk po i referohemi këtu Luterit si një themelues një feje të re në Evropë, se Evropa kishte nevojë për një religion të ri, ose një profeti protestant e kështu me radhë. Përkundrazi, një prej tezave të rëndësishme të Luterit, në ato që i njohim si vetëm, ishte që lavdia duhet jepet vetëm Zotit. Në atë kohë kisha nuk po bënte këtë, lavdia i jepte njerëzve. Dhe kërkesa e Luterit ishte me u kthy te rrajt e Ungjillit. Për këtë arsye edhe ne si kish këtu ndër shqiptar quhem kish protestante ungjillore, sepse duam të mbetemi besnik Ungjillit, mësimit të Jezus Krishtit. Dhe në fakt kjo ishte thelbësorja kërkesë e Luterit, që Ungjilli i Jezus Krishtit është themeli i besimit edhe i predikimit brenda kishës, që ishte harruar mesjet. Që kisha në fakt ishin njerëzit, nuk ishte një ndërtesë e bukur, që prënia banon atë ndërtesë, që Zoti banon ndërtesat ndërtuar për njerëzve, por që ai do të banonte në zemrën e çdo individi. Dhe ky besim duhet shfaqej pastaj në jetuarit, në jetën e tyre, në marrëdhënien me Zotin dhe me njëri tjetrin. Ishte zavendësuar me Ungjilli, ishte zavendësuar me sakramentet. Po vazhdojmë me diskutimin praktik konkret këtu tek shqiptarët në Ballkan. David, jeni marrë më shumë se 20 vjet, jeni këtu në këtë rajon edhe në Shkodër, po ashtu me studime konkrete dhe praktike të kësaj rryme, kësaj ideologjie, të këtij procesi në dritë të shënimit të 500 vjetorit të Reformacionit. Ç'lidhje ka Reformacioni me shqiptarët? Atëherë, kur kthehemi tek shekulli 19, fillimi i shekullit 19, zbulojmë në Shqipëri një gjendje shumë të ngjashme me gjendjen e Europës të shekullit 15-16. Dhe nuk kishte, për sa kemi arritur të hulumtojmë, nuk kishte një komunitet protestant ungjillor në viset shqiptare. Përpjekje ndoshta, por jo një komunitet. Sepse të kesh një komunitet protestant nën kupton që ai komunitet ka diçka në dorë, që është Bibla. Se parimi bazë është sola skriptura, vetëm shkrimi i shenjtë. Atëherë, kur vim tek shekulli 19, zbulojmë një fenomen që shoqëria biblike britanike dhe për vendet e huaja kishte filluar një veprimtari në gjithë botën. Niset në vitin 1804 dhe bën një pyetje disa vite më vonë. Shqiptarët. Do kam lëvizja protestante midis shqiptarëve në librin. Tu në lumtimin tuaj. Edhe ke datën atje. Shqiptarët 1816. Pse? Sepse pikërisht në vitin 1816 agjentet ose përfaqësuesit e shoqërisë biblike bëjnë këtë pyetje, shqiptarët, a kanë do një nga 66 libra të Biblës në gjuhën e tyre? Dhe përgjigjja ishte jo, as pak. Normalisht kishte këto shkrime, flasim për buzukun e për këta që kishin bërë copat, por ata nuk njiheshin fare në popullsinë shqiptare, kryesisht, ose përgjithsisht. Prandaj, kjo ishte pyetja themelore, a ka një Bibël? Dhe shoqëria biblike atëherë nisi punën e saj vetëm me këtë qëllim, të sigurojmë Biblën në gjuhën shqipe. Por në një kohë kur nuk ishte lëvruar as pak gjuha shqipe dhe nuk ishte pothuajse as një libër, sidomos në qarkullim, nuk kishte libra në qarkullim. Kështu tha edhe Mitat Frashëri në një artikull 1912 që thotë duhet të ndihemi borxhli ndaj shoqërisë biblike dhe Ismail Qemali në vitin 1913 kur shkon në Londër për të mbrojtur të drejtat e shqiptarëve, ai shkon pikë së pari për një vizitë tek zyrat e shoqërisë biblike për ta falendëruar shoqërinë për ndihmën që shoqëria ja ka dhënë çështjes shqiptare nëpërmjet Biblave dhe themi po si i ka ndihmuar çështjen shqiptare, çështjen kombëtare nëpërmjet Biblave. Por pikërisht për shkak se
mund të bëjmë këtë pyetje, në qoftë se nuk do të ishte levaruar gjua shqipe, në qoftë se nuk do të punonte Kristoforidi, I cili ka punuar në mbështetjen e shoqërisë biblike, me mbështetjen e shoqërisë biblike. Atëherë, mirë, Qemali mund të ngritë një flamur duke thënë jemi të pavarur, por kush nga fuqitë më dha do të merrte seriozisht një Shqipëri që as nuk kishte një gjuhë të shkruar, që nuk kishte as një alfabet të bashkuar, që ndodhi vetëm 4 vjet përpara shpalljes së mbështetjes se shini tek shoqëria. Po. Prandaj lëvizja protestante fillon gjithmonë me Biblën dhe në Shqipëri ka filluar patjetër me Biblën, 1816. Edhe disertacioni im është historia e rrugëtimit të librit shqip. Madje ka java tjetër në Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë, do të kemi një ekspozit pikërisht për këtë, një rrugëtim kulturor 200 vjeçar përmes veprimtarisë protestante në viset shqiptare. Faleminderit David për këtë hyrje, do të vijoj me tudi me këtë kontekst historik. Unë vazhdoj këtu, Ridvan. Kush e solli folje edhe për... Thamë u përmend tashmë që reformatorët e kishin atë zellin edhe dashninë e madhe për fjalën e shkruar që ishte në gjuhën e popullit. Dhe reformacioni erdhi në Sloveni, ishte një reformator shumë i njohur atje, edhe në Dalmaci. Ishte shumë afër. Interesant është edhe studiues tani të letësisë shqiptare, dëshmojnë se ka një lidhje, se është tani çështja shqiptare dhe reformacioni. Ka një lidhje, jo shumë të fortë. David, në ulëmtimet e tij ka gjetur fakte se reformacioni kjo reformacioni protestant në fakt në thelb Bibla përmes në rrethonat e kohës ka pasur peshën e saj të jashtëzakonshme edhe në krejt lëvizjet politike, sepse është përhapur mendja, shkrimi, leximi e tjera, mënyra e të shkruarit shqipe kështu me radhë. Po ka pasur. Unë desha të them që në atë kohë kishte një lidhje. Ne kemi për shembull përkthimin e John Buzukut me Sharin në vitin 1555. Po shumë studiues tani, disa nga studiuesit janë duke nxjerr të dhëna që John Buzuki, I cili po shërbente në Bosnë, ishte shumë afër ishujve dalmat në Dalmaci. Duket që ai ka pasur një lidhje ose një frymëzim nga reformatorët dhe filloi me përkthye. Më vonë, diku në rreth 20 vitesh, kemi një predikues nga Gjermania, protestant, I cili vjen në Prishtinë dhe predikon për 6 muaj ditë. Po flasim për vitin 1576. 1576. Sipas Noel Malcolm, që ka në atë librin e tij të njohur Kosova në histori e shkurtër, ai e jap këtë të dhënë, që do thotë lidhje ishin të hershme, po nuk kanë qenë lidhje ndryshuese, lidhje ndikuese, por ishin. Ka pasur impakt, po? Jo. Dhe prej këtij viti, e deri tek letrat që u përmendu e Robert Pinkertonit, vitit 1816, ne nuk dim shumë. Por prej aty tutje, pastaj... Nga vitin 1816 tutje, ka të dhëna konkrete, po. Ka shumë. Të plota për pranin e rolit që kanë pasur protestantët në krejt lëvizjet e mëvonshme në ndërshqiptarët e Ballkan. Po vazhdojmë me tutje me këtë peshën që ka pasur gjithë kjo lëvizje. Pra, ku vendosën, është shumë e rëndësishme, u vendosën në Shqipëri, në jugut, aty ku ishte ende pashalloku I Alipashtë Pelene, sepse aty kishte një lloj lirie, pavarësisht që mund të shkonin agent të shoqërisë biblike të Londrës, dhe këtu fillon, si thosh, ato predikimet e para, edhe u gjet një person I quajtur Vangel Meksi, ishte mjeku personal I Alipashtë Pelenes, I arsimuar në Vjenë dhe në Milano për mjekësi. Por njës I greqishtës, ai përkthei dhjatën e re për herë të parë në gjuhën shqipe në vitin 1822 dhe u botu vetëm 2 vite më vonë. Ky përkthem u shet dhe u botua në 1000 kopje në atë kohë. Sot ne nuk botojmë libra më në 1000 kopje as Prishtinë. Për kohës ko vedisimi arsimor ka qenë kolektivisht I pavrejshëm. Pra të thuash që para 200 vitesh ti gjesh 2000 shqiptarë, 1000 shqiptarë, 1000 familje të lexojnë shkrimin, kjo ka qenë një revolucion I pahetuar. Dhe gradualisht tani, si thuash, është duke u shpalosur plani dhe nevojat. Këta misionarë ndërkombëtar që ishin, do tani edhe shqiptarët, panë se populli nuk din të lexonte dhe filluan të ngriteshin shkollat. Mirë po, Perandoria Osmane nuk lejonte hapjen e shkollave shqipe,
lejonte vetëm hapjen e shkollave për popujt kristian në gjuhët e tyre. Andaj, shqiptarët kishin vetëm, grekët i kishin fëqin dhe këtë gjuhë e dinin sidomos në jug, edhe fillun të hapshin shkollat në greqisht për shqiptarët. Kështu që më vonë tash kemi hapjen e shkollave, botimin e librave, edhe institucioneve tjera, edhe kulturore, edhe edukative. Gjatë kretë ati 100 vjeçare derisa kurorëzohen me bërën e alfabetit edhe me ndikimin që kanë pasur edhe në vetë pavarësinë e Shqipërisë. Jemi duke diskutuar për peshën. Zoti Debat ka bërë një studim konkret, duke gjetur të dhëna konkrete nga viti 1816 deri në vitin 1908 ishte, apo? Po. 1908. Të dhëna konkrete që dëshmojnë rolin dhe peshën që ka pasur shoqëria biblike. Në këtë libër vazhdohet aty ku e ka dhënë. 1908-1991 në krejt lëvizje të rëndësishme të kohës. Zoti Artur, fjala për ju, për të dhënë dhe detajet të tjera në interes të publikut. Patjetër, jemi shumë mirënjohës shumë studiusëve të huaj që kanë sjellë dritë në këto fakte historike që për një kohë gjatë kanë qenë mbuluar me kështu me errësirë në popullin tonë. Por besoj që është tepër e rëndësishme për shoqërues din që roli, ndikimi i kishës protestantëve në përgjithësi ndër shqiptar ishte kaq i madh jo vetëm në sjelljen e shkrimit në gjuhën shqipe, që besoj që ishte tepër e rëndësishme në atë kohë kur shqiptarët, Shqipëria dhe populli jonë ishte nën pushtimin e Perëndërisë Osmane, por po ashtu edhe në sjelljen e dritës së Ungjillit në popullin shqiptar, që për një kohë gjatë shqiptarët ishin në errësirë, po flasin për shekuj që nuk ka fakte historike ose shumë pak dihet për punën që ishte bën atë kohë. Pastaj koha e njohur për historinë tonë e alfabetit në gjuhën shqipe, hapjes shkollave të vashave në gjuhën shqipe, mendoj që patjetër çdo shqiptar duhet ta njohë këtë kontribut të protestantëve ungjillor shqiptar, kontributin e tyre pa shmangshëm dhe absolutisht njohur për gjatë historinë dhe në fakt duhet përmendet këtu se kanë qenë të hujt që sollën më shumë dritë i emancipuar, lufta në reformat që të hapeshin shkollat në gjuhën shqipe, dhe në këtë kohë kur Shqipëria, shqiptarët kishin prani të religioneve të ndryshme, ky grup i vogël, shumë i vogël protestantësh shqiptar, po bënin luftë të madhe për hapjen e shkollave, për hapjen e gjuhës shqipe, për krijimin e alfabetit gjuhës shqipe. Në fakt mendoj që populli shqiptar i ka një borxh protestantëve shqiptar për të njohur historinë edhe kontributin që protestantët shqiptar kishin dhënë në atë kohë, e vazhdojnë edhe sot për sjelljen e Ungjillit edhe dritës dhe shkrimit ndër shqiptar. Edhe ky emision besoj është një kontribut modest në shpjegimin dhe rëndësinë që ka pasur reformacioni në kontekstin historik nga vendet ku ka lindur dhe si është zhvilluar dhe cila ka qenë kostoja e konfjalën, jo financiare, po kostoja sepse ka pasur sakrifica njerëz dhe kështu me radhë. Jemi duke diskutuar për peshën e tij të shqiptarët. Të shqiptarët zoti Smolica po lavruam gjatë në kohë. Po hym gjatë në kohë historikisht mbi 200-300 vjet. Mund ndodh që nuk di çka kanë besuar njerëz në këtë vend. Po hynëm gjatë në periudhë kohë, nuk e di, a ka pasur emancipim, a ka ekzistuar individi i emancipuar që të di se ç'po besoj. Po hym gjatë në kohë, mbi 300 e sa vite. Kështu që shpesh ka pasur komuniteti protestant, natyrisht jemi duke diskutuar për peshën e juve dhe në tjera misione dhe do të diskutojmë për peshën e komunitetet tjera fetare, por shpesh ka pasur komuniteti juaj në këto ku është një sot ku është Kosova dhe raporti i saj shqiptare që kanë komunitetet tjera në raport me këtë rrymë. E vërtet, 200-300 vjet e fundit të thevet, populli nuk ka qenë fort i arsimuar, por në kohën e sotme, tash njerëz dinë të lexojnë, kanë internete, kanë Facebook, kanë gjëra tjera, edhe ne si komunitet protestant, ne si kishë ungjillore Kosovës, ne gjithmonë mundohemi që t'i afrojmë njerëzit, t'i bashkojmë njerëzit rreth një besimi të vetëm. Edhe sot ndihmojmë edhe ne në për shkolla, ndihmojmë edhe nga ana kulturore, edhe nga ana arsimore. Me politikë nuk merremi shumë, Artur, por është më rëndësi që populli, që fëmijët të për politikë ka garë të madhe në Kosovë. Për politikë ka garë të madhe në Kosovë. Mos jetë me rakeq për atë punë. Fëmijët të rinjt vinë, mësojnë gjëra të reja, me lojrat ndryshme, mësojnë paqen, mësojnë bashkëjetesën,
mësoj që t'jenë fëmijë më të mirë. Ne kemi në kishën tonë pej, kemi prindë që vinë. Çka po i bëni fëmijëve tonë që janë kaq të mirë në shtëpi? Sepse ne aty në kishën tonë, kishën të vogël, mësojmë lojra të ndryshme, ata energjinë e tepërt që kanë e heqin, edhe mësojnë diçka të re. Mësojnë si të jenë të mirë në shtëpi, si të jenë të mirë me prindrit, me të dashurit e tjerë që i kanë në shtëpi. Edhe kjo është ai ndikimi jonë, sidomos në të rinjt. A është një ndikim në rritje, apo një ndikim që për vitet tona për i njëjtë? Kush mund të thoni, çka janë numra, çka u puna juve konkrete me komunitetin në Kosovë? Vërtet, para... Si është rritja në Kosovë? Debat, po flasmi për Kosovë? Shumë njerëz, publiki nuk e din që në Prishtinë, kisha e parë protestante sa na dim, ka qenë themeluar dikun rreth vitit 1826-7, aty dikun, e para kishë. Qytetarët e vjetër të Prishtinës... 1826 në Prishtinë, po. Qytetarët e vjetër të Prishtinës e din këtë, që ka qenë objekti mbrapa teatrit ai rruga aty. Po. I kishë shumë i vjetër. Por puna është se ne ishim nën pushtimin Osman. Pastaj vinë serbët, pushtimi serb. Pastaj vjen një armik tjetër që ishte shumë kundër, do thot, lidhjes perëndimore, sidomos me Amerikën, Gjermani kështu, që janë komunistët, komunizmi. Dhe u shembën edhe në Shqipëri kjo periudha merret. Po. E diktatorit Hoxha. Tani nuk dinin më. Prandaj në Kosovë mbeti nga gjitha e punë, dhe në Shqipëri mbeti puna në disa individ. Aq ishte komuniteti deri në vitin 1000. Vullneti varej po. 1991 për shembull, në keq Shqipëri ndoshta ishin 10-20 protestantë, s'kishte më shumë. Jo më shumë. Jo, se ishin burgos, ishin përsekutuar, për ndjek po. Ishin sekustruar çdo gjë kështu. Po sot në Ballkan të shqiptarët. Sot e njëjta gjendje ishte edhe në Kosovë, ishin dikun 3, 4, 5 deri në 70 edhe këtu deri në vitin 1990. Por me ardhin e demokracisë në Shqipëri dhe në Kosovë, komuniteti protestant ose komuniteti ungjillor në Shqipëri është në dikun rreth në 40.000 persona. Pjesë e atij komuniteti. Po, i pranuar nga shteti, po se po, i organizuar diku në mbi 100, gati 200 kisha në gjithë vendin. Po në Kosovë sa kisha janë? Në Kosovë, shtrirja për shembull para se shumë neve këtu në Kosovë na shohin sikur urmiku ju ka sjellë, sikur Amerika kështu. Kush ju thot më? Nga njerëzit kështu kanë një percepcion. Disa njerëz. Por Kosova ka një ambient tolerant fetar. Nga bozdia, nga ignoranca, shteti e ka të normuar edhe me kushtetut. Por u them që deri në Po. vitin 1999 në Kosovë kishte 7 kisha protestante në Kosovë. Deri në vitin 1999. Kishte prani. Sot prania e ungjillorëve në Kosovë është edhe 30 kisha plus, do thotë diku ne numërojmë 36 kisha në për objekte zote si quhen po. Po të organizuar komitete të vogla për qytete e kështu. Dhe numri i tyre nuk e dim saktësisht, po në varion nga besoj 7.000 deri në 10.000 persona të tillë në Kosovë. Artur, po flasim edhe për tolerancën fetare këtu David në Kosovë. Në gjitha raportet, Kosova në fakt është kritikuar pse se ka quar më përpara për aprovim ligjin për lirit fetare nga ona Departamentit Amerikan të Shtetit. Ndoshta shumë shpejt do ta aprovoj Kuvendit i Kosovës, me qenë se është në procedurë ky ligj, por për te kësaj, si e shihni Kosovën dhe raportin e saj me ambientin kulturor dhe fetar? Ne nuk po dojmë në këtë emision me hyjtë çështja e ligjit për bashkësitë fetare, ndonë se mendoj që I kam bërë 2-3 emisione për të punë. Të rregulloj këtë çështje dhe është pa drejtë. Është arritur pa asnjë arsye. Pa drejtë. Besoj që merita më e madhe për këtë harmoni fetare në Kosovë takon popullit Kosovës, më shumë se sa institucioneve. Pa dashur me ofenduar askon, por mendoj që kulturës së popullit populli shqiptar i Kosovës, populli në këtë vend përgjithësi ka kaluar këtë test disa herë. Këto përplasje të mëdha, në kohë të fundit jemi dëshmitar të përplasjeve dhe fetare, por mendoj në shumë situata të vështira, populli jon ka treguar një kulturë të mirë bashkëjetesës fetare. Flas këtu edhe si përfaqësues komunitetit protestant ungjillor dhe bashkëpunimin e mirë edhe me komunitetet tjera fetare në këtë vend, marrëdhëniet e mira edhe me komunitetet fetare tjera që veprojnë në Kosovë. Ne kur po përmendim rolin edhe ndikimin e protestantëve ose kontributin që kanë dhënë për shoqërinë, për popullin, për vendin, ne nuk po e mohojmë kontributin e asnjë komuniteti fetar, por ne po e themi, po e theksojmë që ka pak dritë ose spaku ka më shumë errësirë në fakt mbi këtë kontribut të madh që protestantët ungjillor kanë dhënë.
Në pyetjen e juaj se çka kanë përfituar shqiptarë për protestantëve. Po, do doja edhe nga zoti Devi dhe zoti Ja vetëm me përmend, patjetër gjëja e parë që kishim dashur me thonë çdo herë është se ne njohim këtë fakt historik, e dëshmuam edhe nga Bibla fjala e Zotit që ato popull që kanë besuar në Zotin, praninë e tyre, kanë njohur si Zotin e tyre, kanë qenë beku. Dhe ky është mesazhi që ne dojmë të sjell prapë dhe prapë këtë popull, që çdo popull, në këtë rast populli jon ka nevojë me njohur praninë si Zotin e tyre, me i shërbye e me njohur me adhuruar si Zotin e praninë e tyre. Por po ashtu, prania protestante tek shqiptarët edhe misionarëve, të huaj që kanë shërbyer në këtë vend, ka qenë një dritë, ka qenë një dritare komunikimi me botën perëndimore dhe vazhdon të jetë edhe sot i kësaj dite. Ndonë se për këtë fakt, ne shpesh jemi atakue ose jemi diskriminuar, po flasim për kohën e pushtimit serb, kur protestantët konsideroheshin si shpion për fuqive të mëdha ose kështu me radhë. Shumica e misionarëve në atë kohë, po flasim vitet 90 u larguan prej Kosovë. 85-90 kishte mbi 40 misionarë të huaj që po shërbenin në Prishtinë, pushteti në atë kohë i largoi, por prania protestante ka qenë një dritare komunikimi, një derë komunikimi, edhe me Amerikën, edhe me Evropën perëndimore. Po, do të janë këtë frime edhe me juve, zoti Smolica? Ne jemi të njohur, edhe populli na njeh, por edhe me ligj jemi të njohur. Le ta dinë të gjithë shikuesit, të gjithë njerëzit se neve na njeh edhe ligji. Akoma nuk është aprovuar si duhet parlament, por ne jemi në ligj. Jemi pjesë e gjitha komuniteteve tjera fetare. Po pse ka nevojë të bëhet të diskutueshme kjo është vlera e Kosovës? Unë kam jo, dhe krejt ata që përfaqësojnë ngjyra, të përfaqësojnë esencën pluralizmi. Pluralizmi është koncepti fundamental i demokracisë. Unë kam përcjell në parlament debatin e gjëra të tjera. Kjo shoqëri e ka të mishëruar pluralizmin. E përgjithshëm. Ne jemi paqësorë, gjithë shqiptarët në vete thonë që janë paqësorë, janë të dashur, janë respektues për tjerët. Ne nuk kemi pas në problem të madh me asnjëherë, por si thot Arturi, ne kemi bashkëpunim, kemi komunikim me të gjitha bashkësitë fetare. Edhe bashkëpunim shumë të mirë biles. Për shembull në Pej, gati çdo muaj takohemi me të gjithë komitetet fetare atje. Edhe ne marrim pjesë shumë. Biles një burr nga kisha jon është edhe në këshillin për mbrojtjen e lirive e gjërave të tjera në Pej. Është te kryetari. Do të thonë, kemi bashkëpunim shumë të mirë. Edhe shumë bukur e tha Arturi që ne populli si njerëz, ne jemi shumë i njohur. Politika çka bën është punë tjetër, pastaj ne ka gjëra që nuk na pëlqejnë në politikë, si po bëjnë ndoshta për çdo komunitet, por sidomos edhe për ne, as se këta janë të vegjël, as se këta janë kështu, as se këta kalojnë tjera. Por në përgjithësi, populli si popull na njeh, na respekton edhe njihemi shumë mirë mes vete. Po ligji po u aprovua, e kemi përmendjen e sankcionuar me ligj. Ligji do të aprovohet shumë shpejt, edhe ne do të jemi edhe jemi për lidhje fetare. Po. Do doja ç'lidhje kishin protestantët edhe me administratat e fuqishme të shteteve perëndimore, kur është në pyetje mbështetja që kanë pasur nevojë shqiptarët në rrethona kritike të historisë. Po i referona periudhës edhe të shpalljes pavarësisë Shqipërisë, po i referona periudhës edhe të faktorizimit të sotëm që ka Kosova, shpalljen e pavarësisë për Kosovën, ndihma që sot e kanë dy shtetet në marrëdhënie ndërkombëtare. Ç'lidhje kanë, domethënë, komuniteti juaj me këtë proces? Zoti David, a kishin rol në këto dy aspekte të rëndësishme historike për shqiptarët? Është pyetje shumë interesante dhe madje kemi pasur një debat për këtë punë sa ishim në Shkup për një konferencë ballkanik për 500 vjetorin e Reformacionit dhe madje na priti kryetari i parlamentit atje që të zhvillonim këtë konferencë shkencore në ambientin e parlamentit. Ishim shumë mirënjohës në IT. Nuk po du t'ja vokacion fetar kësaj, por sepse perëndimi përgjithsisht veç mas Shtetet e Bashkuara kanë qenë historikisht në mbështetje të faktorizimit shqiptarëve në Ballkan. Po, misionarët ungjillor që kanë ardhur këtu përfytyrohen nga disa, siç ta themi, nga disa si agentët e perëndërisë amerikane ose perëndërisë britanike. Gjë që sipas dokumenteve nuk është absolutisht e vërtet, por çdo gjë që bënin ungjillorët në Shqipëri, edhe pse qëllimi ishte vetëm shpirtëror dhe arsimor, sepse edhe kjo arsimorja ishte dytësore, se ishte puna që ne duam që shqiptarët, vajzat, djemt të lexojnë fjalën e Zotit, por nuk din të lexojnë fare.
atëherë duhet të botojmë edhe abetare. Prandaj abetaret e para janë botuar nga shoqëria e broshurave fetare, protestante, për shembull nga Londra. Dhe kur dëshira e misionit ungjillor protestant ishte rritja e arsimit në Shqipëri, në mënyrë që të lexonin Biblën, në mënyrë që të kuptonin vdekjen, varrosin dhe ringjalljen e Jezus Krishtit për faljen e mëkateve të tyre, atëherë vetë kjo rritje e intelektit ose e forcës shoqërore shqiptare ka përbërë një problem politike për fuqit e tjerë që deshen të përdornin shqiptarët ashtu siç deshen ata. Pra ngritja e kombit shqiptar nga ana intelektuale ishte një problem politik. Atëherë kemi një rast për shembull që kur në vitin 1908 kishim shumë ndryshime në Perëndrinë Osmane, ishim në Prag të shpalljes së fundit të shpërnderjes së saj. Po, rrëzimi i fundit, kështu ngritja e turqinjve i young turqëve. Sevasti Qirjazi kërkon që disa misionarët amerikanë të vinë në Korçë për të mbajtur gjallë shkollën e vashave, e cila funksiononte në një godin që funksiononte edhe si kishë ungjillore, si kishë e parë. Pra, shtrirja e komunitetit ungjillor nuk përcaktohet se sa godine objekte kulti kemi, sepse përdorin çdo gjë. Dikush thotë, keni 30 e sakt, 40 kisha në Kosovë, po ku janë? Po mund të jenë në një shtëpi me qera diku, domethënë se interesant, nuk mbani uniform. Po pse s'mbani uniform? Mbytje veç për kuriozitet të publikut. Po, për kuriozitet, një nga ato tezat që përmendëm më herët, Luteri përshpjegonte që petkat e çmueshme nuk të bajnë ty njeri të mirë, edhe ishte reformacioni është që kleri të zbriste të identifikojnë me popullin, të vishej sikur se popullit ishte si ata, jo, se kur keti uniformën, automatikisht i kryon një tjetër relacion me njerëzit tjerë, sepse ti identifikosh kush je, dhe më nuk je sikur se ata. Dhe Perëndia është diçka ngjashme që ka ardhur mes nesh, me të Krishtit të zbriste, në Krishtin të ishte si ne. Dëshoj të kthejmë tek pyetja që keni bërë të plotësojmë këtë pyetje. Interesant se po I referohem shtetet perëndimore që Kosova I ka pasur historikisht krah vetes, veç ma Shtetet Bashkuara. Kanë pikpamje historike dhe sot faktorizimi shqiptarëve për pas punës tonë është merit pa diskutim edhe Shtetet Bashkuara. Patjetër, këtu ishin po kthehemi prapë te fillimi I shekullit 19. Kam pasur rol po ashtu edhe komunitetet tjera katolike, hebreje, administratat të fuqishme të Shtetet Bashkuara, gjë që janë obdhjon milionës vazhdimisht. Në atë kohë, për shembull për amerikanë, për gjermanët, do doja edhe pjesën e juaj. E tjera. Shqiptarët I shihnin të gjithë si një popull musliman ose madje edhe disa nuk dinin që ka shqiptari, mendonin që ose janë slav ose turq ose kështu. Por ishin këta misionar të huaj që erdhën në Shqipëri, erdhën në të pjesë të Perëndërisë Osmane, që zbuluan një popull që nuk flet turqisht, por flet shqip, edhe për ta ishte një gjë shumë e interesante. Madje, lidhjet e para të albanologëve të njohur si Majeri, Jokli e të tjerë, që erdhën në Shqipëri, ishin pikërisht për shkak këtyre informacioneve që I bënin këta misionarë që ishin atje edhe përkthyes të Biblës. Madje, shtetet e huaja në atë kohë nuk ishin njerëz vetë të deleguar. Po ata kishin një varësi pikërisht nga raportet e këtyre njerëzve. Është ndoshta modeste me thonë. Mi tregova këtu një opos të veprave që keni botuar. Po, desha me thonë që gati për secilin pyetje që bën ti ne kemi një libër. Kjo është Shqipëria dhe shqiptarët në Instituti për Studime Shqiptare dhe Protestant, Debat David Hasselhoff. David, ku do e hasmi emrin tuaj? I angazhuar mjaft aktivisht në studimin e Po pikërisht, kudo ku kanë shkuar misionarët, kanë bërë shkrime, kanë shkruar. Në vitin 1824 s'kishte rrugë në Shqipëri. Puna ishte si do të shpërndajmë Biblat, me mushka. Si të mbrin informacionet e njerëzit, po. Do të vetoshin rrugët. Dhe diplomatët e huaj janë varur tek shkrimet e misionarëve dhe libra shitësve, që udhëtuan gjithkund, sepse nga tjetër do të merrnin informacion. Do të merrin informacion pikërisht prej ungjillorëve që po shkonin në zonat ku nuk shkuan askush tjetër. Prandaj ishte një punë që nuk themi që ishte politike si
qëllim, por ka shërbyer edhe politikës së huaj. Edhe unë jam për shembull tash 25 vjet në Shqipëri. 25 vjet. Unë kam 25 vjet këtu. Tani, unë jam Amerikan, Çto raporti por me shqiptarët? unë jam indikuar... A jemi shruar me shqiptarët mirë apo jo? Po, jam shqiptarizuar një çik, po. Por ideja është që unë normalisht do të, nëse dikush më pyet, nëse për shembull me merr telefon ambasadori, që nuk ndodh, por nëse thot po nga Shkodra, ma thuj diçka, unë do të them po kështu shqiptarët vuajnë prej kështu, edhe do ta kem unë atë pikpamjen e shqiptarëve që më rrethojnë. Prandaj janë pasqyruar nga njëherë si këta misionarët kanë qëllime politike. Pse? Vetëm sepse kanë shkruar ose të vërtetën, ashtu siç ishte, ose të vërtetën sipas pikpamjes së njerëzve që i rrethonin. Po. Edith Durhami, për shembull, para se të vijë në Shqipëri, ajo vjen në vendet slave, ku ka udhërrëfyes slav, dhe ajo ka pikpamje paksa negative për shqiptarët. Deri në momentin që takohet me Gjergj Qiriazin, me Sevasti Qiriazin, me Thanasina, televizës protestante, dhe pastaj kthehet si pro-shqiptare. Pra është një fenomen shumë interesant, edhe gjithë të shkrime që po ribotojmë, për interesim të publikut se isha duke bërë edhe prezantimin e tyre, do doja edhe ju të më ndihmoni zoti Femi. Kjo është kronologjia e lëvizjes protestante mes shqiptarëve 1816-2016. Gjitha botimet të kishës protestante këto në Prishtinë. Vazhdo të lutem. Vepra tjera, do doja prezantimin e tyre jemi tek... Ato që përmendi tani Davidi, për shembull, tash për me treguar se si Sevasti Qiriazi u takua me këtë udhëtarën angleze, ajo ndryshoi pikpamjen e saj për shqiptarët pikërisht kësaj gruaje. Kemi një dhe një banolog për cilën kemi respekt, edhe Robert Elsi ishte një për figurave që jashtëzakonshme që ka lënë. Një person ka thënë kështu lidhur me Sevasti Qiriazin. Ai tha, a mund të gjej dikush nga gjithë shqiptarët që gjyshën e tij sot, gjyshja e tij të ketë një diplomë Universiteti Amerikan. A mund të gjej dikush? Një gjyshë nga këtë shqiptarët që gjyshja e tij ta ketë diplomën nga Universiteti Amerikan. Ja ku është i grua. Një mënyrë ose tjetër, misionarët ungjillor në rrethonat e kohës, kur emancipimi ishte në nivel shumë të ulët, ndikuan që vendet ku janë shqiptarët të mësohen ndryshe nga vendet perëndimore dhe ndikuan misionarët ungjillor që përhapën mësimin, përhapën Biblën, përhapën... Patjetër nuk i referohem historisë edhe më hershme, po edhe kësaj të fundit tonë, është emëruesi përbashkët i pushtuesve tonë, gjithmonë ka qenë me ndalë çështjen e edukimit dhe shkollimit, ose me mbylljen e shkollave, ose me sjelljen sa më shumë errësire në edukim dhe emancipim të shqiptarëve. Edhe pa asnjë kështu dashje me sjelljen e pompozitet, por më shumë është fakt historik i dëshmuar që roli dhe kontributi protestantëve ungjillor ishte pikërisht në kundërshtim të kësaj errësire që në atë kohë fuqizohej edhe mbështeti edhe për perëndorisë turke, por pastaj edhe për pushtuesve serb. Mirë bën që shkon, do të ishte mirë shkonin edhe më herët. Edhe puna e misionarëve, por edhe e shqiptarëve protestantë ungjillor ishte pikërisht për sjell sa më shumë dritë në edukim edhe emancipim popullit shqiptar. Dhe ky fakt duhet të njihet ungjillorëve. Jemi tek pjesa e fundit e këtij misioni, kaluan më shumë se një orë. Vetëm edhe që janë nevojat e komunitetit protestant dhe që janë nevojat e Kosovës në mënyrë që ambienti i përgjithshëm përfshirë edhe ato fetar të lulëzoj edhe më shumë në pikpamje të zhvillimit të demokracisë e kështu me radhë. Më lejo vetëm të jap edhe një përgjigje të shkurt, por ndoshta Arturi për atë. Pengu i kaçakëve. Ky libër është shkruar nga Gjerasim Qiriazi përpara 150 vitesh dhe ai ka menduar dy probleme si me zgjedh në shoqërinë shqiptare. Si të zhduket kaçakria ose cubria, si thot ai, dy, si të arsimohen vajzat e vogla, çupat i thot. Shko, ky njeri, ky iluminist, ky reformator të shqiptarët, një themelues dhe kishës ungjillore të shqiptarët, është marrë me këtë problem dhe ai ka themeluar 3 institucione në rinin e tij më marrë me këto probleme. Shikoni ku është
kjo rëndësi dhe ky ndikim. Për shkak të problemeve historike që kanë pasur shqiptarët Dhe zakonshëm është një njohur që feja e shqiptarit është shqiptaria. Dhe pastaj tekzimi në besim është legjitim, natyrisht. Desha të them që ndikimi, nga njëherë njerëzit mendojnë se për me pas ndikim do të kesh shumë para, do kesh shumë mis, nuk është kështu. Ndikimi mund të bëjë edhe një person i vetëm. Një grup i përkushtuar mund të bëjnë ndryshime. Ku ishini, sipas studimeve tuaja, David, ku ishini nevojat e sotme të këtij ambienti që ka edhe Kosova, edhe Shqipëria, po se po, në këtë kontekst, në mënyrë që lirit fetare, nuk ka dilema, ka liri fetare, ajo po si të zhvillohen edhe më shumë, si të kenë ambient ndoshta edhe më të favorshëm për zhvillim. Tani unë flas si historian dhe pastor. Nevoja e madhe është që njerëzit të mos bëhen si tifoza me punën e fesë. Qëllimi ishte, tani çdo individ duhet të lexoj çfarë thot për reformacionin e përbrendshëm. Ishte teza e tyre që nuk do të kemi reformime në dikush më tha një fjalë, sikur të ishim gjithë protestant. Por puna është që nuk bëhemi gjithë protestantët për një herë. Nuk është një koncept ndoshta që kanë pasur disa rrymë të historisë, por puna ose thelbi i besimit ose teologjisë protestant është që individi përpara Zotit duhet të merret, duhet të kuptoj se çfarë është mëkati, duhet të kërkoj çfarë thotë shkrimi, duhet të kuptoj se si është zgjidhja e tij e mëkatit, edhe që secili të ndryshojë nga brenda dhe vetëm atëherë shoqëria do të ndryshojë en mas në shumicë. Prandaj unë nuk e di, unë nuk kam tagër, si themi në shkollër, të flas për ligjin o për nevojat e Kosovës, as nuk jam aq i informuar për nevojat e Kosovës, por unë e di që nevoja e çdo individi është një reform personal, edhe një lidhje drejt për drejt me Zotin nëpërmjet tekstit origjinal që e gjen në fjalën e Zotit. Për mua është nevoja kryesisht që fillon në nivelin e çdo individi. Faleminderit. Pastor Smolica. Po, ajo është numër 1, individi, po ne si individ mblidhemi në për vende ndryshme, edhe kemi nevojë që legjislatura të jetë në vend, infrastruktura të jetë në vend, kur ne mundohemi të bëjmë diçka, të kemi ndonjë ndihmë, të kemi ndonjë lehtësi nga ligji, nga rregulloret e ndryshme, nga njerëzit përreth i kemi mirë, por disa gjëra ose zhagiten, ose zvariten puna politikës, ose puna e financave, gjërave të tjera. Kemi nevojë që të njihemi më shumë. Që më shumë të kemi emisione si kjo për shembull, si ky emision që është, kemi më shumë në këtë televizion, ndoshta diku tjetër, që të njihemi më shumë për problemet, për nevojat që kemi ne si kisha. Transmetuesit publik i takon me i prezantu për ngjyrat që ka si shumë njerëz, ju falenderojmë shumë edhe për këtë personat e tjera që po bëni për ne, po kemi nevojë të njihemi më shumë edhe nga ana e disa tjerëve. Jemi në pjesa fundit. Patjetër që Kosova është pjesë që janë nevoja dhe sfidat e sëmës. Situatës çfarë ne jemi dëshmitar në fakt edhe globale. Mendoj që shoqëria jonë në këtë kohë, në zhvillimet çfarë po kalojmë, duhet të jetë shumë e kujdesshme për ndikimin e fesë në politikë edhe politikës në fe. Ne jemi dëshmitar shpeshherë kur religionet përdoren, kemi edhe këtu fqin rreth nesh kur religionet janë përdorur për politikës ose keq përdorur për politikës, pastaj kemi pa pasoja të rrezikshme që ndodhin brenda atij populli shoqërie. Mendoj që populli i Kosovës duhet të mësojë për këtyre gabimeve, duhet të jetë shumë i kujdesshëm në këtë çështje, në situatën çfarë ne jemi duke kaluar edhe në ndërtimin edhe në identitetin ton si popull si kom këtë vend. Edhe unë po ashtu besoj që komunitetet... Në dritë të 500 vjetorit të reformacionit, do doja fjalin të avërmëdhni me këtë rëndësi. Patjetër që ato që Pastor David tha që ne do donim që çdo njeri ketë reformim personal duke njoftur Zotin Prenin dhe si Zot sakrificën që Jezus Krishti ka bërë për faljen e mëkateve dhe që çdo person ketë mundësi me njoft Prenin individualisht si Zotin edhe shpëtimtarin e tina. Edhe unë besoj që është tepër e rëndësishme për shoqërinë tonë me kthy syt ka Zoti, me kërku Perëndin, ne kemi nevojë më shumë për praninë e Zotit se sa të religionit në shoqërinë tonë në vendin tonë. Pastor Cakolli, çfarë përvoja juaj për sa kohë merrem me këtë punë? Është ambient optimist i ardhmës? Po, ne shohim me optimizëm edhe është me optimizëm.
njerëzit janë së pari qenie shpirtërore. Më së pari në qenie shpirtërore, ka nevojë të flasin, ka nevojë të luajnë, ka nevojë të njohin njëri tjetrin, këto janë gjëra shpirtërore. Njeriu pra është qenie e para krykput, së pari është shpirtërore, po pastaj është edhe fizike edhe morale kështu. Andaj individu në këtë shoqëri duhet të gjejë se si të arrijë këtë nevojë, këtë boshllëk që ka. Edhe kjo vjen duke ai gjetur kërkuar vetë të vërtetën dhe dritën. Nga ky ndriçim ne kërkojmë pastaj që ai të doj tjetrin, jo t'i bëj keq. Ta doj tjetrin. Synimi është që tjetrin me e pasunua dhe tjetrin me e dashur. Duaj e prendin me gjithë zemrën, me gjithë mendjen, po duaj edhe ta fermentan. Çdo doktrinë që religjioze qoftë do kohë që shkojnë jashtë të dyja, ne jemi në një vend jo të sigurt, jo optimist. Andaj çështja e dytë është, pra nga kjo ndryshim e duam tjetrin, dhe tjetra është ta duam vendin tonë. Është pak me rrusë me parë që të rinjit ikin nga vendi, njerëzit tjerë duke thënë se si jetohet këtu. Ne themi se jetohet këtu, ky vend është krijuar nga Zoti për këta njerëz, edhe ne duhet të jemi pak më, si thosh, më patriot, me dash gjuhën, edhe këtë vend e këtë popull në mënyrë që Perëndia të bekojë më shumë. Nëse ne ikim është sikur i themi që është i mallkuar. Po gjithë vizioni këtyre njerëzve që ne folëm tash për gjysmëmarrë, për shqiptarët, ishte e kundërta. Gjithë ta njerëz ishin edukuar jashtë, Kristofori dhe Qiriazi ishin edukuar në institucionet më prestigjioze të kohës, por erdhën dhe u kthyen dhe e bën më të mirë në mesin e popullit tonë. S'po mbetet gjatë tjetër përpas t'ju falenderoj për kohën që keni gjetë jeni me mua dhe shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Pastor David, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Për ardhin tuaj në këtë debat, faleminderit shumë, Pastor Sakolli, Pastor, faleminderit shumë. Ju falenderoj edhe njerë që gjetët kohë të ndajmë me shikuesit këtë temë të rëndësishme sot që bota diskuton. Si lindi Reformacioni, zhvillimi i tij në botë dhe konteksti dhe roli që ka sot të shqiptarët, që ka pasur në kontekstin historik. Faleminderit edhe njerë. Të ndëruar shikues, faleminderit edhe juve shumë që na ndoqët natën e mirë.